Unë jam shpijune e Serbisë, unë e jetoj në Gjermani, rendi kam këshere. Kaq të janë akuzata që e kom lexu në për profilin tem për një deklaratë që e kom bo. Pe kuptoj se është shumë lehtë me bo armik tonin në vend se me pranu se je viktim. Emocionalisht shumë e kuptueshme. Ama me gjiku dikan që është të vujt pej shfrytëzimit Kosovës njëjta se ti, se o të hek pej ekonomisë njëjta se ti që o ndërtu huja ze në krah të nepotizmit, është shumë shumë e çuditshme. Pse s'po shkon me gjiku ata? Se të kam pun këtë pikë. Po shkon e gjikon një viktim tjetër. Nëse unë përjashtona në këtë pikë se unë nuk marr pjesë në ekonominë Kosovës si punëtore, po kam të zake të zake, kam familje, kam dojë, kam miq, kam halla, kam migjallor. Ton janë anëtarë të ekonomisë të Kosovës. Do më thonë, prekna indirekt. Kështu se ma përpara se sa shkon online e gjuna akuzata mojta zgjalltas ndaj tjetër viktimave. Ma mirë shkoj e gjikoj që ata që të kanë pun këtë pikë. Hajtë bëma një follow, mos me hup as një video të radhës.